Drejtësia shqiptare ka përfunduar hetimin mbi rastin e përdorimit të kontenierëve të kompanisë Zico S.A. nga grupe ndërkombëtare të trafikut të drogës. Gjykata e shkallës së parë në Durrës ka vendosur pushimin e çështjes dhe heqjen e të gjitha akuzave ndaj presidentit të kompanisë, Trifon Murataj, administratorit Petrit Demishaj dhe vetë kompanisë. Vendimi mori formë të prerë në 23 qershor 2026. Sipas vendimit, Banaking rezultoi të ishte viktimë e një tentative të grupeve kriminale për të përdorur linjat e saj të ligjshme të importit të bananeve për trafikim të kokainës në Amerikën Latine. Prokuroria dhe gjykata vërtetuan se drejtuesit të kompanisë kishin njoftuar vetë policinë e shtetit, doganat dhe autoritetet kufitare për rrezikun e kontaminimit të kontenierëve, shumë ditë përpara mbërritjes së tyre në Shqipëri, më 19 tetor 2022. Rreth 2 javë para kontrollit në portin e Durrësit, kompania kërkoi zyrtarisht kontrollin e kontenerëve pasi kishte marrë sinjale nga furnitorët në Ekuador për tentativa të trafikantëve për të fshehur kokainë mes bananeve. Presidenti i kompanisë, Trifon Murataj, deklaroi se kjo është një procedurë standarde sigurie që kompania e ndjek që prej vitit 2013, sa herë merr informacione për rrezik kontaminimi. Një rol vendimtar në zbardhjen e çështjes patën autoritetet zvicerane, të cilat konfirmuan se 33 kg kokainë e gjetur në Durrës nuk ishte lidhje me Shqipërinë apo me porosinë e Banaking. Sipas hetimit, droga ishte një pjesë e sasisë shumë më të madhe, të destinuar për portin Gioia Tauro në Itali, dhe kishte mbetur aksidentalisht në kontenier pasi pjesa tjetër ishte tërhequr nga trafikantët. Hetimet treguan gjithashtu se kontenieri ishte hapur dhe kontrolluar më parë në Gioia Tauro, ku ishin shkarkuar 50 kuti me banane pa probleme. Pafajësia e kompanisë u mbështet edhe nga dëshmitë e punojësve në Ekuador, të cilët deklaruan se nuk njihnin Trifon Muratajn apo Petrit Demishajn. Ekspertiza nuk gjeti gjurmë papilare të vlefshme në pakut e sekuestruara dhe kontrolli i telefonit të administratorit. Nuk zbuloi asnjë komunikim të dyshimt. Vendimi përfundimtar i gjykatës dhe hetimi i prokurorisë së Durrësit arritën në përfundimin se grupet e krimit transnacional përdornin logjistikën e bizneseve të ligjshme për të transportuar drogë nga Amerika Latine drejt Europës pa dijenin e tyre.